Për shëndetje nxënës. Tema mësimore për sot është Kosova në vitet 1940-1950. Në fund të kësaj ore mësimore ju duhet të dini. Të renditni mënyra si u rianeksua Kosova Serbisë, të përmendni format e qëndrisës së shqiptarëve kundër serbërve në Kosovë dhe në vise të tjera të Jugosllavisë, si dhe të analizoni gjendjen ekonomike dhe politike në Kosovë. Konceptet kyçe janë Kosovë, administratë ushtarake, revolta, rajon autonom, si dhe të drejta kombëtare. Në fillim, hapni librin në faqen 155. Dhe me disa terma, formoni fjalin në mënyrë të pavarur. Termat janë Kosovë, shtetë federativ, Bosnjë-Herzegovinë, Malizi, Krahinë autonome, Kroaci, Sloveni, Republika të Pavarura, si dhe Metohi. Pasi të keni formuar fjalit, lexoni në tekst çështjet që përfshihen në këtë mësim dhe nënvizoni informacionin kryesor për secilën çështje. Për shembull, rivendosja e Kosovës në mbushtimin jugoslav. Ne dim që pas luftës Kosova u ribashkua me shtetin jugoslav si pjesë e Republikës Socialiste Serbe. Nga 8 shkurti deri më 5 korrik të vitit 1945 në Kosovë u vendosë administrata ushtarake. Në korrik të këti viti, umblodh kuvendi këshillit krajnor popullor të Kosovës që miratoi aneksimin e Kosovës dhe Metohis nga Serbia Federale. Më 3 shtator të vitit 1945, kryesia e kuvendit të Serbisë miratoi ligjin për formimin e rajonit autonom të Kosovë Metohis. Kjo shënoi dhe aneksimin përfundimtar të Kosovës nga Serbia. Çështja e dytë është reagimi shqiptarëve të Kosovës ndaj vendosjes së pushtetit jugoslav. Gjatë administratës ushtarake u përdor një dhunë kundër popullsisë shqiptare kudo në Kosovë. Por popullësia ju kundërpërgjigj dhunën serbe, si dhe përfshirjes së Kosovës me Serbinë me revolta dhe krijimin e organizatave të fsheta. Gjatë dhjetorit dhe në janar të vitit 1945, në shumë krahina të Kosovës u organizuar revolta, të cilat u shndruan dhe në përplasjet armatosura ndërmjet shqiptarve dhe ushtrisë e reparteve speciale serbe. Nga organizatat e fsheta më të rëndësishme ishin Organizata Nacional Demokratike Shqiptare dhe Besa Kombëtare. Organizata Nacional Demokratike Shqiptare kishte për qëllim 1. Të gjente njerëzit e zhdukur nga dhuna serbe. 2. Të luftonte për çlirimin e Kosovës dhe të viseve të tjera shqiptare në Jugosllavi. Dhe së treti ishte për bashkimin e tyre me Shqipërinë. Po si ishte gjendja e shqiptarëve të Kosovës në fund të viteve 1940-1950? Në pushtetutën e Jugosllavisë, popullësia e Kosovës konsiderohej si pakicë kombëtare dhe Kosova si rajon autonom. Kosova kishte detyrime si ndaj Serbisë, ashtu dhe ndaj Qeverisë Federale të Jugosllavisë. Këshillit popullor të Kosovës, që duhet të luante rolin e parlamentit, i ishin hequr të drejtat legjislative. Shqiptarëve të Kosovës nuk u lejoi përdorimi simboleve kombëtare dhe duke qënë se administrata e Kosovës përbëjnë nga serbët, në administrat nuk përdori gjua Shqipe. Gjendja ekonomike në Kosovë ishte gjithashtu e vështirë. Gjatë vitit 1945, pushteti Jugoslav i lejoj kolonën slav që ishin larguar gjatë luftës nga Kosova të riktheshin atje. Kjo shkaktoi reagim të popullit të Kosovës. Pas prishjes së marrëdhënieve të Shqipërisë me Jugoslavinë, Shqiptarët që jeshin me dyshim dhe konsideroheshin si agent shqiptar. Në vitet 1955-1956, në Kosovë ndërmori një fushat për çarmatosjen e popullsisë. Gjatë kësaj fushate, administrata shtetërore dominuar nga serbët ushtroi dhunë mbi shqiptarët e Kosovës. Në vitin 1953, Jugoslavia nënshkroi një marrëveshje të re me Turqinë për shkëmbimin e popullsive. Shpërngulja vazhdoi edhe në vitet në vijim.
Pasi të keni nënvizuar këto informacion kryesor, do të punoni me ushtrimet. 1, 2, 3, 4 tek rubrika kontrolloni njohuritë. Faleminderit dhe punë të mbarë.